Çfarë ke menduar në ato momente? Për momentin kur jam hinë sallat, kam pas kokën lart, kam thonë, dhe mbështetëm Allahit, nuk zoj mbështet më të mirë se Zoti. Se Allahi, domethënë është hasbunallahu wa ni'mal wakil. Edhe domethënë jam hinë me këtë lutje, se gjithmonë më pyetën apo ki trem apo tutesh, unë tremin e kam vetëm dhe t'ju afrona peshës. Edhe në momentin që t'ju afrona peshës, domethënë e kam këtë lutjen time se gjithmonë e them i mbështetëm Allahit, hasbunallahu wa ni'mal wakil, edhe mos ne i çandodhem. Domethënë edhe pastaj u bën përshtypje aty me një sprej që spërkat gjithandej, ka qenë ujë thjesht apo çfarë ka qenë ajo? Ka bën përshtypje për ata, po kam dëshirë me pyet ndoshta edhe të tjerët janë kurreshtar. Ajo është interesante, ka qenë ujë Zemzem. Ma ka marrë mend, ja. I knum për një vëlla tim Musliman Rukjexhi. Edhe ai ka knu, domethënë për arsye se ka pas mundësi shembull me trok syni kes ose me pas ndaj person që të bën. S'na ke pru do që asi ujsh edhe shtu në studio pak, nështë ta na fresku. Ato ka qenë, domethënë ujë Zemzem edhe i kom sërpërkat edhe venin, edhe i kom sërpërkat peshen, po edhe veten. Edhe pastaj kena Bujar, çka ke menduar në ato momente para se të futesh në garë, cilat kanë qenë mendimet e tua edhe a ke pas si pikpyetje që mos nuk po ja del kësaj gare? Po, kom pas, po në momentin tjetër e di që e kom thonë, o Zot, mbështetja ndaj teje është më e madhe se frika. Edhe nimam. Ne kom lut Zotit, edhe ju kom mbështet Zotit, edhe kom pas një farë bindje që kam ja dal, pa problem. Po ta shoh se them edhe si kom pas ato mendimet negative dhe të rraj. A kupton? Sot që edhe fëmijës ku kuzumi marrë me veti, domethënë. Se më pas konë qatë shumë i sigurt, e kisha marrë. As nona nuk ka qenë. Nona jo, nona nuk ka qenë për arsye se s'ka mojt. Vllai madh ai s'ka kuzumi ndaj tesh ato, kur i kanë qit pesha, dhe sa e kanë nisë më nëmru u i krejt. Edhe vllai vogël e kam pas atë krah gjatë që me stafin, me shokët që kanë bërë punë të madhe, edhe ata i falenderoj shumë, edhe i përshëndes se pa ta nuk isha mujt me thyja si të rekord. Bujar, nëse nuk ja kishe dalë kësaj sfide, e kishe vazhdu këtë sport tutje apo jo? Ishe dorëzu? Jo, unë i kom thonë, si në shpe, kur ka rarë rasti ma beti, i kom thonë, pe kësaj sfide më në më dalë e si dekt. Më thonë, pa e bo nuk batë. A qofë se dali dekt, pa e qëtër ma betë, po nuk dalë. Pa ndodhë. Këto është nalë edhe rryma, edhe u kanë momente, se më kujtojnë dash, kur i arte baba me përshëndet, për shkak se ka qenë një shi jashtëzakonshëm, edhe është nalë rryma, po me bereqet. Po ndodhin ta shere. Na më në për shembull me ofendue, me shohe, pa kjo nuk na ka hije, se sana që ndodhin. Po e rëndësishme është që shpejt intervenun edhe lëshun gjeneratorin edhe e arritëm ato çka patëm jetë. E rëndësishme është që nuk u nalë gjatë rekordit. Se në momentin që ti ndalë gjatë rekordit, ai se cili shfutu ka 1 sekundë. E tash 1 sekundë është i madh. Për ty shumë. E po, edhe kje ko ato të vetën të mirën e vetë. Në momentin që përfundove këtë garë, te edhe një deklarat me një herë pas garës. Po. Dhe këtë çmim ja dedikoj familjes tem edhe gjithë ushtarëve të ushtrisë rimtare të Kosovës. Po, shumë e vërtet është. Keni deklarat mjaft emocionuese. Shumë e vërtet është, bile kom pas qëllim edhe që kjo deklarat ka qenë një qëllim i jami që me ju tregu njerëzve që falë këtë me burrav. Na sot e gëzojmë lirin, po edhe mbojmë rekordet në vendin tonë. Andaj politika le tjetë politik, mos i ofendoni, mos e shoj historinë se këta janë histori. Fëmija jetë e fëmija ti tjetët për ta ka me mësu. Jo për ato tjetër që s'ka po kurgjë. Jo për ato që po nëzit me ofendu. Politika le tjetë politik. Më është me konti me këndush. Në regull jem, po
Nuk bën me ofendu këta. E kjo ka qenë, domethënë, nuk ka qenë e planifikume. Po ato për ato më ka rënë mend. Se unë domethënë kur ushtroj gjithmonë në këngë patriotike. Edhe tash ato fjalë nuk i ndal pej goje. Se më pas dal pej goje nuk isha ditë mi thonë se s'mirë. Mi ndal pej zemre. Qofse naja nuk ishim kon shtet. Mos ishim kon këta burra. Me dal, e mi a kthy pushkën, e mi largu prej këtu, e te apo menon se e shëmbo këtë organizim shqip, te apo menon se çdo sportist, për derisa këta burra nuk është mendu përpara për gara. Ama çfarë po japi një mesazh, çdo sportist në botë që është shqiptar duhet paktën gjatë intervistës mi përshëndet këta burra të mëdhej. Se falë tënve, s'kuptohet falë Zotit, ajo s'ka dyshim, po që ju në qu këta persona, ja kanë kthy që ati rezimi, pushkën, te sët, lunë vend tonin, kënën vend tonin, besa bëdhe dhe zullëm vend tonin, besa i ki institucionet Shqip, folë Shqip, përshëndetje Shqip, të natë mirat e Zotit. E këta nuk kanë nërnu gjithë. Ka me ardhë një kohë që kemi lypë mi po, e s'kemi pas. E për derisat janë gjallë që ja bojnë respektin që shdojtë. Se sanë me veti s'kanë me marrë këta. Psa ka marrë dikush tjetër. Po kanë bo pasë një oj shohë dhe e fshë Zotë edhe 100 fish. Se mëna pas vetë dikush neve, para lufte. Hej, janë dë djemë që po dojnë me bo një ushtri. A jenë gjendje me japë këtë pasonin e tokën, vesh me largu shkallën për i këtuit, këtë kishin thonë po. Qka u bota është be? Qka i ratë pishme be? Ti ja pas ke menu që jaj më me vujt gjithë, pa balka vujt be i shkreti, se ka po bobën, se ka po nonën, se ka po vlonë, se ka po grule, se ka po migjene. Tash, më qu na, e mi ofendu, për mu, kriminalit kuft, e ka bojtë të mblemen që të të shtrisë. është maj mirë se komplet qa ka u Beogradi. Qa është për mu maj mirë. Tash, na që gjërë Zotit i kemë shtetin tonë, ushtrin tonë, policin tonë, burgjet tona, prokuror tonë. A ka bo gabim? Po. A i për qëta ka luftu? Për me funksionu shteti. Që e ku e ki? A i vetë po thëtë, që ofësot e ku më bo gabim dishka, a më faktë e shtinë në burg, kësa problem. Ama ushtrin, njerë si ka dhonë kontribat, është gjena misha. Valoj gjena është misha se. E vërtet është, do të kthehem te gara, organizimi kësaj gare me të vërtet ka qenë i kushtueshëm, pavarësisht se ceke ke pas përkraje nga kuvendi komunal dhe nga disa persona, po megjithatë nuk ja ke dalë. Është një shumë e madhe që ti ke qit nga xhepi jot për me mbajt këtë garë. Po, sa i përket komunës, me atë mundësineve se ka pas më një mu, dhe me thonë, unë ka një mu. Në qashje të salës, në qashje të policisë, në qashje DJs, në qashje përmiqit ato reklamat, edhe që ka pas, dhe me thonë, nevoj më kry mrena atënve reglav që ata i kanë. Dhe me thonë, për të me sëndalin, ata nështë me pas mundësi edhe që thonë këshim bo posh. Edhe sa i përket dhe me thonë financimit, që u dash me pagu librin e Genisit, atë i kem pagu me shokët e mi, që i përshëndes shumë, që pa konë ata më ndimu, nuk isha mëjtë mi arriti, në konë dikon 7 shokë, që i nga bo bashkë, ka pos Kosovës, ka pos edhe të Macedonisë.